Kur është më mirë të bëhet lutja ditën e premte? Është një lutje ditën e premte për cilën pejgamberi sa sem ditën e xumë, për cilën pejgamberi sa sem ka thënë, nuk ka besimtar i lutet Zotit në atë moment e Zotit ja kthej lutjen mbrapsht. Pra nuk mund të ekzistojë një njeri në atë moment që bën dua e duaja e tij mos pranohet. E cila është kjo kohë që çe kaq e preferuar dhe si më thon e privilegjuar tek Allahu ka dy mendime. Mënimi i parë është kur ulet hoxha ditë në xhumë, të mad hutbe në xhumas dhe ulet ai momenti i vogël. Dhe për këtë ka hadith sakt. Mendimi i dytë thot mas i kin dije deri në akşam dhe për këtë ka gjithashtu mendim të sakt dhe argument të sakt. Pra të dyja mendimet kanë argument të sakt. Si ai që thot kur ulet, si ky që thot mas i kin dije deri në akşam. Për këtë arsye kjo ora ose Jo ora, kjo koha është koha një dhe koha dy. Koha një kër ullet imami dhe koha dy nga i këndia dheri në akshamin e ditës gjuma. është e pa për Pra ti mund të lutësh nga i këndia dheri i gjysore mas akshamit, dhera hapet i gjysore, si tash, e, ti lutësh nga i këndia dheri i gjysore para akshamit, ndërko që dhera, e pranimit lutjes dhe mos refuzimit habet i gjysore para aksham. Shart? Ose ti për shemull, lutesh i gjysore mas i këndije, deri në aksham, nërko që koha ka qenë, nga i këndija deri i gjysore. Nështë në e pa përcaktume, pse është e pa përcaktume, a i që ka halë, si ndahet. Pa adish do të të rinjë nga i këndija deri në aksham të bodu a dhe lutje, qa me zemrën e ti, qa me shpirtin e ti, qa me imanin e ti, qa me, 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 gradacionin e besimit ti, i ekinit ti, sigurist ti, varfërimit ti për para laud. Ne kemi problem shumë të madhë, shësë mund një moderniste, mos varfërimi për para laud. Menimin se gjërat e kemi të zhjith me thjesht do të menem për ca të me thjesht për ca tjera dhe goditja më e madhe që neve na vjen në jetë është nga smundja e mos varfërimit përpara Allahut. Nuk ndjehemi ne të varfër dhe ne mbetar për Allahun. Ne duhet të kemi gjatë, ok, puna shkon ok, çdo gjë është ok, e kemi me plan me afat të shkurtra, afat të dhe afat të gjata çdo gjë të zgjidhur. Aty ta e bëzot, aty ku ti mendon se je më i fortë. Aty ku ti mendon se ke pikën të tatë më të fortë, s'ke nevojë për Zotin, ti nuk e thu me gojë, jo, po mënyra se si sillesh, aty ta jep Allahu xhallahu xhelal. Për këtë arsye, mundaj kësaj lutjes është çështje varfërimi. Është çështje varfërimi përpara Zotit, dobësie për gjërimin, sepse ajo jep efekte të drejtë për drejta në zemër, në iman, në besim, në yakin, në tawakkul dhe në dobësi. Nuk mund të bësh ti si i fort përpara Allahut. Allahu është El-Metin. El-Metin do të thonë fjalë për fjalë i fort, i pathyeshëm. Nuk mund të bësh ti të pathyshme njët, nuk mund bështit të fortin. Për këtë është ju Allahu Gjellë Gjellalu Robin, e sprovon me së provat atila që aji shkon në një fazë dhe një moment që e kupton që shumë i dobë, shumë i vogël. Sepse e merë rotina e jetës, e sprovon provon Allahu me të mira, sa që një ju menon se ka situatë në dorë. Kush jeti që ke situatë në dorë? O Allah të kini, i la nefësi sa tha, tarë fëtë ajnë, o Allahu Zotë mos ma mundëso, që të mështetën të këvetja ime sahabe mëllë sytë, pe zotit. O Allah më, më mundëso që mos mështetën të këpushit e mija, të eksperiencët e mija, të këpërvoja ime, me, të këdia i me, të këdiploma i me, të këcertifikata i me, të këpushtet të këfam asë sahabe mëllë Sa ne, ne nuk kemi hapë mëllë ne jemi me orë dhe me ditë të tëra dhe me javë, dhe ndoshta muaj të, të tërë që s'na intereson asgjë kemi shumë kapituj, unë edhe ti bashkë me mu, ndoshta, që i kemi shumë kapituj një jetë mbyllur, së tjesh po më nëmë për të sa kapituj tjerë. Dhe duke si kur ne jemi kompetent në gjdo gjë. Për këta është të la haule o la kuë të i, la bila ka pesha ishtë madhe të këzoti gjësis, sepse e zhvesh një nga gjdo në i fushqie dhe pushteti dhe mundësie që mund të atribuaj një ju vetës ti në raport me jetën, raport me suksesin, raport me me pushtetin dhe raport me, me gjithë shkapë.